Aktori madh shqiptar përfundon në kirurgji, rëzohet në teatr. Ndërkohë që në media pogullon debati për teatrin kombëtar, një incident ka ndodhur gjatë provave. Mësohet se gjatë provave për Medea kishin ikur dritat dhe është rëzuar aktori njohur Alfred Trebicka. Trebicka ka rëfyer se në errësirë është përplasur me një objekt hekuri dhe që për fat të keq është lënduar aq shumë sa ju desh të bëjë një ndërhyrje kirurgjikale. Në momentin e fundit të provës gjenerale, për shfaqjen Medea u fikën dritat siç ndodh pas shfaqjes dhe një nga objektet e skenës nuk ishte në vendin ku kishte qenë gjithmonë. Dhe në atë errësirë, duke tentuar të dalë nga skena, u përplasa me atë objekt hekuri. Në momentin e parë nuk mendova se ishte shumë rënd, por pasi u qetësua situata, pash që ishte e nevojshme për një ndërhyrje kirurgjikale, ka thënë ai.